Vion vaksinimi në rrethin e pogradecit me dozën e vaksinës Sputnik 5. Nga fillimi i vaksinimit dhe deri në këto momente, janë kryer në total 12.760 vaksina, nga të cilat 9.235 Sinovac, 48 Sputnik 5 dhe 3.117 AstraZeneca. Kategoritë të cilat kanë përfituar këtë vaksin janë moshat nga plus 90 deri plus 60, efektivët e policisë, media, stafi hotelerisë turizmit, fasonerit, të sëmurët klinik dhe së fundi mosha plus 55 vjeç. Të vaksinuar nga stafi hotelerisë turizmit me vaksinën Sputnik 5 janë rreth 200, hoteleri turizëm 2 dhe dozat e tjera për moshën plus 55 vjeç. Rivaksinime me vaksinën Sinovac janë kryer 3.279. Personat të cilët kanë kryer rivaksinimin janë moshat plus 90 deri plus 60, efektivët e policisë dhe gazetarët. Procesi i rivaksinimit është ndërprer për shkak të vonesës së ardhjes së vaksinës Sinovac. Burime zyrtare na bëjnë me dije se Njësia Vendore Kujdesit Shëndetësor është në pritje të ardhjes së vaksinave.